Fipi që sa po ndoshëm ju ka prezantuar në fakt edhe me personazhin që kam në studio. Ai është një këngëtar i njohur në fakt në vendin ton. Prej vitesh ka bërë një pauzë edhe mungesë në tregun e muzikës, por së fundmi është të rikthyer pasionit të tij. Detajet për sa i përket planeve dhe projekteve të ardhshme do të mund të diskutojmë me të. Ndaj dua ta përshëndesësh këngëtarin Leonard Pulkov. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Faleminderit shumë për ju dhe për ftesën. Është kënaqësi sepse ky është televizioni im i parë dhe nuk do ta harrojmë kurrë. Nostalgji besoj. Nostalgji dhe unë televizion shqiptar nuk mundem, sepse mos harrojmë që nga televizion shqiptar dolën shumë e ikën në për televizion që u hapën më vonë e tjere tjere. Dhe është unë bëra vite që kam ikur, mbi 20 vjetë, bëra një pauzë shumë të gjatë, pa kënduar, pa kështu, por dëshira, pasioni nuk më lëngjë. Të detyron të rikthehesh. Unë jam shpesh pasion, ma ka dhënë Zoti. Dhe së fundi, domethënë, më dha mundësia me Gjergj Legën që organizoi një festival të këngës shqiptare. Unë këndova në këto dy festivale, kam bërë dhe për vitri, një dy gjëra kështu. Në përgjithësi, kjo këngë që sa po dëgjuam është Albane Miri dhe historia e kësaj këngë është që kujtojmë ato vitet e atërshme si atërë, domethënë, po këndoj dhe sot. Do më thëmë me pasion, me dhe të gjitha. Dhe vërteta është që këndon në të njëjtën formë, apo kanë ndryshuar diçka? Në të njëjtën formë, sigurisht me moshën ka rënë një qik, por forcën, energjinë, energjinë e kam, dhe bile atje ku punoj, unë kur më dëgjojnë, edhe është që dhja me madhe kur bëjmë një shoper, protest që arquen greva, unë i kam prezentuar, i kam bërë me këngë shqiptare. Ja dhe i kështu aty në ato, Leonard, që është kjo, koza që këngë, albaneze. E tjere, dhe do më thënë, pasioni nuk vdes kur. Nuk di që farë të themë. E sidomos kjo për muzikën shqiptare. Kjo për muzikën shqiptare, digjojeni, mua muzikën shqiptare më ka për... Shiko, malë pasaj, për muzikën shqiptare mu thellua shumë kur i ka jashtë. Kur dole nga dheu, më përqenë dhe shikëmi dhe tavë një mullë, se të kompozitove në Pjetër Gacja, dheu e këto, sepse po ti dëgjosh, janë gjëra të bukra, janë gjëra mallë, iq në fjalë partie, iq kështu, është muzikë e fuqishme dhe kemi pasur dhe kemi kompozitor shumë të mirë. Por më vjen keq që muzika shqiptare po shkon një çik kështu, kanë hyrë tallavate, tjerë etj, nuk di çfarë të them. E dëmton kjo lloj rryme dhe kjo lloj muzike? Për mua patjetër. Këngëtarin e mirë profesional e mbi të gjitha muzikën profesionale. Patjetër e dëmton, sepse unë itali shoh për shembull, nëse e keni parë dhe ju, në Raj, kur bën Sanremo e njërën tjetën, ftohet dhe këngëtarët që i kanë bërë emër, ose që janë akoma të fuqishëm dhe nuk i harrojnë, nuk i lejnë, i kanë ikona. Kurse këtu në Shqipëri, ndodhe kundërta. Nuk e di, nuk di që a them jam i zhgënjur, i pak pesimist, por kjo është jeta. Si duke dhe e morëmi qik demokracinë për sprapëthi dhe hajt ty që aty, loj rrymash, jam të njërë njerëse të t'i bëjtë gjitha. Pa diskutim. Por institucionet, si da mos a radio, që duhet të kontrolojnë, sepse dëmtojnë të kultura jonë, dëmtojnë të gjua jonë, e dëmtojnë të gjitha, me radhë. Lera traditën, nëzire dhe ato këngë, kanë qenë kotë komunizmit një janë bërë, i që një fjallë, se janë këngë shumë të bugra, dhe nuk mund të harrojnë, nuk mund të harrojnë Vaqezela, nuk mund të harrojnë Avni Mula, nuk mund të harrojnë Kujtim Laro, nuk mund të rëndë dhe këta këngëtar të fundit, kompozitor të fundit. Nuk di, me keqarë, me shumë keqarë. Por, sigurisht ka dhe nga ta persona që kërkojnë vëmendjen të qojnë tek muzika e mirë, muzika profesionale, si që ka ndodhur dhe në rastin konkret. Me Gjergj Legën, po. Absolutisht, si ishte, si përvoj? Si përvoj ishte jashtë zakonisht e mirë dhe unë emocionova shumë, sepse Gjergji tregoj kujdes, dhe soldi këngët shqiptare, ose qofte edhe këngët e liçenit, gjdo këngë të bukur shqiptare, por shqiptare, pa këto sofizmat e pa këto... Që imi mësuar në të dëgjorën të dhe qitë e shumë. Dhe Gjergji kërkon atë që kërkon atë pasërtisë, e kërkon edhe veshjen, dhe të lutem shumë thot me mëngë të shkurtër mua mos më dil, korrekt, i prerë, e tjere... Disiplin, edhe në aspektin e imazhin. Po, sepse duhet disiplina në artë. Duhet pa tjerë, si do mos në skenë. Dhe jam i knaqur me Gjergj Legën dhe falenderoj Gjerasin, të falenderoj akoma. Dhe qartë të them, për mu ishte gjë e bukur. Çfarë sollat? Cilat ishin materialet muzikore që interpretuat?
Një për cilëve në ndonjë. Ishte Albane Miri dhe me Albanin pata një bashkëpunim kështu se takova në Lego mas shumë vjetës, unë jetoj në veri të Italisë, ka krijuar jetën e vet atje, domethënë me orkestrën e vet etj etj etj. Aty e takova, i thash, e kam treguar si histori se ç'bëhet këtu dhe thash, shikom, sill materialin, vajte ta bëjmë bashkë. Albani është Milano, unë jam në Lego 30 km larg. Dhe do më thënë, kam yrë me Albanin duke bërë këngë, dhe kam njësit edhe këngë, që nga e keqja, ne i përkthenim, ose si të të them, i shqiptarizonim, këngë të Denis Rusës, një këngë pjetër që e këndojnë lëdhë, shumë kompleksi fukara, apo që ishte bombë, dhe ishte qëfryrje, ajo. Këndoja me forcë, ishin këngë të uazuara, pas taj duli periuda e liqenit, me Leonard Burgon, Aleksandr Gjokën, Benduro, Bikja, Qarici Njëri, Ibrahimi, etjere, etjere. Dhe kjo ishte një rrëm tjetë dhe ishte një gjë e bukur, para të ko, në thonëse që donë dhe kornizat, sepse nuk mund të të disne e dashura e tita qaj, se partia tjep të forcë, mërshë të dashur në tjetër, etjere, etjere, etjere. Dhe këto pas e u qutën këngë të zeza dhe për këto loj këngë shumë jam arrestuar. Siguri shpëtova nga agitacion e propaganda, por me gjithate isha unë shëmbull se du është dënuar një njeri. Dhe përëndaj më vjen keq dhe kam pasionin ashtë të zjarë dhe ashtë dhe duhet të rikëthe. Por nuk ju ndaloj të avion e të rukëtimin të ajnë. Absolutisht jo, për ku ndërzim më dha më forcë. Sepse unë kam shumë materiale që nuk i kam zjerë edhe si i thonë financat e tjere, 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 dhe avash, avash, po i në zjerë. Dhe sigurisht kam dhe në mbështetjen e falënderit gruan time, që nuk më dahet. Në cilët e është e bukur, sepse një këngë e bukur të bjen të hynë vesh. Pa tjetër. Dhe kisha një këngë shumë të lash. Për që adhurësja më madhe i marë është. Shruaja, që e kemi dhe në studion. Edhe i them mje bore gjizore, skenariste, më lërë të qenë. Bashkëpuntore mbi të gjitha. Po dhe më bëri përshqive dhe djalim, se dhe djalim ka një vesh të mrekullushëm të dy, fëmijët dhe vajza dhe Keti dhe Majku. Dhe djerit i përqeu kjo këngë, një këngë që unë e kësha bërë në bangat e shkohës një cërë të sikë tre akorde, sa kësha pësu i qikë pianon, përqeu me pabesin, bjen fjalla, sepse më kanë përqyrë kontradiktat në tekste. E ke i denë për shumë dhe ndyra virgjërë, pëse ndyra virgjërë, po mirë mirë, virgjërë, virgjërë, po, zemra është e zezë, bje fjalla. Edhe i kisha këta kontradiktat dhe më vjen, do më dhe përqesh Këti më fashë, më vinë vetë vetiu, më vinë atyrshëm. E këto janë, pra ndaj duhet të rikëthejmë, dhe sigurisht, po gjetë andim nga bashkia, televizionën shqiptare, jam i sigur që do të kemë në kra. Ke kërkuar për mbështetje? Po, kam kërkuar, pa masaro, nuk është kaq kollaj. Kanë qënë këto vështërësi, Leonard, që të kanë bërë që vite më parë të largoheshe nga Shqipëria dhe të shkëputeshe, të kishe këtë loj pauze nga muzika? Apo jo? Në rrath të parë e dashureni, unë ika sepse nuk po më bëllqenë dhe më ambienti. E ke parësish po filloja, jo se po qëturesh, apo umërzita, sepse jënë këto gjëra, jënë interesat të tjere, e tjere tjere shtu që i zotit jam i fuqishëm e koma për punë, dhe thash më mirë punoj, dhe shofë të armën e fëmive të mi. Dhe më thënë, kërë ishte sakrifica. Dhe nuk më vjen keq që lash këngën, por nuk më vjen keq që i ka, që mora këte vendim për familjen time, sepse familje është e shenjtë. Nuk e thot vetëm Biblia, po e themi dhe ne që si jemi të Biblës. Kaq. Për këdo. Për këdo familja është para dhe e shenjtë. Ndërko, për gjatë këture viteve që ke qëndruar në emigrim, qëfar raport që ke patetuar me këngën edhe me muzikën? E një të të them të vërtetëm, ku e di unë, si ku më ka humbura e o kure, se të sedhi, edhe vetë atë një tani, a biten, që në ditë me e thonë, ti qarë do këtu? Nuk kam pasu, kam këndurë me nëjë baro, që nëjë fest shqiptarë, shkëshu, e me tjere të, por në përgjësi, jo. Gjera, se ku këthejmë në Shqipëri, të bëndo një gjë, ta realizoj, t'ja fuz bombë në i këmë të fuqish me kështu. E kemi gati, si këmë, ke filluar punën përsej për këtë materialit? Unë kam filluar punën, kam një 4-5 këngë për shëmë, unë orkestrova dhe e registrova dhe bile dua për shëmë në që fëse do më dimo sheni, unë kam të materiale që duhet t'ja japra të Tiranës. Për shëmë në kënga e Violës, që i ka kënuar e që njëm dene është kënga ime, komple nga të parat fare, edhe e kam regjistruar dhe e kam incizuar, e kam mbaruar në variantin e liqenit.
ashtu me ato kitarat aty në një jetë pembe, mbyll dhe etjere, etjere. Shu që kam, jam në punë e sipër. Jam në punë e sipër. Kam dhe këng, unë dukem si natyrë fatalist dhe kështu o pesimist, por jam i qeshur natyrë, se edhe tekstet i kam i qik ashtu dhe i them dhe gruas për shumë të përqen, kam një këng dashi që do të realizoj, se s'bën për vëndin, pezull. E kam quajtur pezull, se jam i disë dy vëndeve. Dhe në fund e lej amanet në digjin e idhmëni në detë, që si plur t'i puth të dy vëndet, e pezull të mos jenë. Dhe më thënë, kur të vdes, pluhur, bashkoja dy vëndet, me plurin tim. E kam ashtu dhe, se po më rënqethet mishi, i me shoqe dhe të qarë që ke, gëru, shu e ndjej. Dhe do t'i realizesi. Se keni taluar jo pak, po shumë vite në Italië. Shumë vite, shumë vite. Shtu që pa diskutimin një për pjesë të kulturës, jeni integruar atje. Po, sigur, sigur. Keni një raport veçante edhe me ato, si vë? Jemi dhe qytetar italian, të shti, dhe unë i them me të qeshur italian falca, i them, në sepse jam shqiptar, jo ta them me sinceritet. Nuk mund të bëhem, unë mendoj si shqiptar. Dhe prandaj po të them eni që mua më ka marë mali para të këngë të bukra. Përva që zelën, Shqipër jo vëndim, apo evni mullës, palë flamuri, kishte marë, gjë shqiplak, një grusht me dhe. Të merë malë me gjithmen për dhe unë tëndë, edhe për një grusht dhe. Duket e që ditëshme, po jo, unë e ndjej. Vetëm se nuk mund të rrimë më shumë si një javë, se duhet i ki. Si duket u mësoha me atë qetsin atje, se ka qumë qetsi atje. Nuk ka të rëshurmat e makinave e kështu gjërës. Shqipëria është kam tjerë ndërtimi. Vazhdo në tjetë kam tjerë ndërtimi. O bëj që kësi gjungël, Tirana, po që ati bëj. Ndërko, neve me qëpar do të nga përshëndesër sot, me diçka lajë, qëpar do të nga sërësh? Jo për patriotizëm, më përqen, jo kënë nga Avrim Mullës, pak do të këndojmë, Mpëll flamuri, kishte marë, gjysh i plak një grusht me dhe, të në thosh se kemi nën, se nuk jemi patë dhe, patë dhe. Brez pas brezi, ati larkë, një grusht dhe në mbajti gjallë, ja ku erdha jam pranteje, tokën puthe bëhem djallë. Shqipër jo vëndim, bukshu drite krenari, të kam në në më kebirë, zemra i me Shqipëri. Shqipër jo vëndim, buzë detit jakuje, sa i lasat dhe ujim, e for qëndronë për e. Shqipër jo vëndim, buzë detit jakuje, sa i lashat dhe ujim, e for qëndron për e, e for qëndron gjithmon. Te mund të asjasim të atë duon. Falimderit shumë, këna si që ishim së bashku edhe solëm pak sa përsa i përket eksperiences ju keni patër për vojës në Italië dhe tashmëri këtivit në muzikë. Falimderit që më këthyt në embrion, në televizion. Këtu ku e keni njësër, pikërrisht të thimin të uaj, kënajsi.